Të dielën e 4-5 Pashkëve të krishterët ortodoks kremtojnë të dielën e Samaritanes, ku kujtohet dialogu dhe shpallja besimit të Jezu Krishtit me një grua nga Samaria. Gjatë këtij bashkëbisedimi ndodhin tri gjëra të rëndësishme. Së pari, Jezu Krishti ka përcen urrëtitjen shekullore midis judejve dhe Samaritanve. Për judejn, kontakti me Samaritanët konsideroi ndotje dhe mëkat. Së dyti, Krishti diskuton me një grua gjë që në atë kohë konsideroi veprim i pamoralshëm. Në këtë mënyrë, Jezu i thyen tabut, zakonet dhe normat që ishin vendosur në jetën e përditshme, duke dhënë vlerë figurës së gruas. Së treti, Krishti bisedon me një grua të pamoralshme, duke i dhënë asaj mundësinë e pendimit dhe shpëtimit, duke na treguar në këtë mënyrë se çdo njeri, sado mëkatar, nëse pendohet sinqerisht, mund të shpëtojë. Përballë këtyre karakteristikave negative, duke qenë samaritane, grua dhe pamoralshme, vjen fuqia dhe hiri transformues i Perëndisë, duke ofruar zgjidhje konkrete, shpëtuese dhe revolucionare. Dita e sotme u jep të krishterëve ortodoks mesazhin e rëndësishëm se burri dhe gruaja janë të barabartë dhe të baraznderuar përpara Perëndisë dhe ku imoraliteti dhe moraliteti nuk themelohen në disa rreshta ligji, por në rrëfimin, besimin dhe komunikimin me Perëndinë. Në këtë mënyrë, gruaja gjen shpëtimin dhe ja predikon këtë edhe të tjerëve. Kjo grua është shenjë fotinia, e cila në kishën ortodokse, kujtimi i saj kremtohet më 26 shkurt, dhe sot të dielën e 4-të pas Pashkëve.